Ma perché ogni anno si fa, mi dice, ma sono una statura, ma sono... Chi sta in pam, ja te hishmet, ogni... Pastaj unë u gëzova shumë, ndjeva një knaqësi të veçantë, që ne paske me një ulegjë, do më thënë, të pjekur, se do më thënë, u duk në gjithë punën, edhe që u zhvillua aty, që e njoha për herë të parë, do më thënë, të zhvilluar, të kulturuar, Po asgjë personale. Kjo asë nuk, të them drejtë, prandaj, asë nuk më shkonte në mëndjo të ere, për shumë kohë, sepse unë, jo vetëm që kisha vendosur, kështu me në përbërënda që unë nuk do të angazhohesha, si thua, me një dashuri, ose aqë më shumë që të martoheshe gjatë luftës.